Louis Pasteur. Pasteur nuk është vetëm përgjegjës për procesin e pasterizimit, por studimet e tij kanë kontribuar në masë të madhe në krijimin e vaksinave, antibiotikëve dhe proceseve të sterilizimit. Pasteur I shënoi një para dhe pas në shkencat natyrore, veçanërisht në kimi dhe bakteriologji. A I vdiq në shtator 1895 në Francë, në moshën 72 vjeçare.